Gjykata e shkallës së parë në Durrës ka liruar nga burgu Bezhet Ziajin, i cili ishte përgjegjës në fabrikën e tullave në Maminas, që u përfshi të premten nga flakët. Si pasoj e zjarit, mbeti vdekur puntori Besnik Bojaku. Ziaji u arestua të shtunën, ndërsa gjykata ka caktuar masën e sigurisë, detyrim paraqitja, ndërsa ai do të hetohet në gjendje të lirë për mos respektim të rregullave të mbrojtjes në punë. Gjykata e ka arsyetuar vendimin për ta liruar Ziajin për shkak të gjendjes së tij shëndetësore dhe faktin që nuk përbën rrezikshmëri për shoqërinë. Fabrika e tullave u përfshi nga zjarri mes ditën e së premtes, ndërsa hetimet paraprake kanë rezultuar se gjithçka ka nisur nga një shkëndijë elektrike. U dheshën 7 automjete të zjarfikësve nga Durrësi, Shijaku dhe Tirana për të bërë të mundur fikjen e zjarrit, që la një viktim dhe dëme të mëdha materiale.